A jemi shoqëri që debaton për gjithçka dhe për çdo gjë, dhe është në rregull kjo. Një mik i imi me shaka tha dje se autobusi i linjës 3 Prishtinë-Bardhosh është vatra e mendimit filozofik, politik, ekonomik dhe fetar shqiptar. Dhe kishte të drejtë në një mënyrë, sepse ambientet tona ku punojmë, ambientet shtëpiake, shpesh shndrohen në vatra të diskutimeve të zjarta. Afërmend, shmiku im kritikon të vetëbesimin që kanë disa njerëz për të diskutuar për çështje që edhe nuk i din. Megjithatë, disa prej temave me të cilat preokupohet shoqëria sot, do të përpiqemi ti shqyrtojmë e ti trajtojmë bashkë me mysafirin e ftuar sot në kuadër, zotin Ferdi Kamberi, doktor i sociologjisë. Ferdi, mirë se erdhe në kuadër. Përshëndetje, mirë së gjej, ju falenderoj për ftesën. A e fillojmë këtë debat, me çështjen e debatit. A është në rregull që jemi një farë lloji shoqërie që debatojmë për çdo gjë? Debatojmë edhe fjala vjen edhe në kafene kur duam të vendosim kush po paguan kafet e kështu me radhë. Po, me drejtë dhe më pëlqej hyrja që e botë, në fakt nëse analizojmë shoqërinë, shohim që ndryshimet dhe zhvillimet sociale që kanë ndodhur në shoqëri, kemi pa që madje edhe çasja në teknologjitë e fundit, sidomos shfrytëzimi i rrjeteve sociale, na ka bërë ndoshta disi më debatues. Popull përdoret termi edhe si lafazan, do të thonë njëri që fol mirë, po nuk mungojnë as diskurset sociale, sa ka vlera, e sa ka progres edhe produktivitet në ato debate, ajo është një çështje ndoshta tjetër. Mirë po, debatet e tilla i vrejmë prej familjes, si agjensi parë i socializimit, në rrugë, dhe më thonë në institucione publike, private, ma dje dhe në autobus, ato që u përmen, edhe kjo të regën një farë mënyre që kogja jemi shoqni që debatojmë për temat ndryshme, me disa ja që lojmë do i herë, me disa ju, mirë po, ajo kritika ime ndoshta, me po ndoshta prej një prizmit social, është se debatet jenë të mira, sepse debatet cilin produktivitet, produktiviteti cil analizë, dhe analiza në një ose tjetër mënyrë ndikon në emancipimin e shoqënisë. Një çështje tjetër ndoshta që lidhet këtu është se sa këtu debate reflektojnë në frymën konstruktive, sepse nëse analizojmë kontekstin e debateve tash po themi debatet ose diskurset që janë nëpër media tona, shohim që ka ndoshta një mungesë të kulturës së debatit. Nëse analizojmë me kujdes, shohim që të tipologjia ose tipet e debatit mund të jenë disa lloje të profilet njerëzve që debatojnë, është tipi konstruktiv për shembull, që mendon që ka një debat më konstruktiv në media dhe jep një frymë, domethënë më konstruktive, pavarësisht a pajtohemi apo jo, sepse mendimet janë ndryshme dhe kjo vetëm sa e pasuron këtë thesarin e mendimeve dhe diversitetit, është tipi euforik. Ky tip është tepër e rëndësishme sepse në fillim do të thonë mundohet me qenë më konstruktiv, pastaj në një ose tjetër mënyrë lëshon penjë. Pastaj është tipi do të thonë tipi konformizmit social, i cili që është konformuar me secilin tip debatit. Shpesh e ndodh në panelet tona kemi raste kur momentin kur thot dikush diçka, thot po ashtu siç e tha kolegu ose homologu, dhe fillon një lloj konformizmi social. Pastaj është edhe tipi debatit mos konformist, i cili në fillim është kogja konformist, pastaj del mos konformist. Do më thonë në rrjedhën logjike debatit, dhe tipi antikonformist që e ka një mënyrë të logjikës dhe mendimit që vetëm ajo ose ajo ka të drejtë, ose ka një lloj monopoli të asaj informatës dhe vetëm ai ose ajo e din që na, nëse mund të themi në gjuhën e popullit të përdorur si gjithologji, do të thonë dim gjithë sen, që neve na merr mendja që dim që ato që i dim, një farë mënyrë, është pak ndoshta edhe një aspekt filozofik i kësaj. Në anën tjetër, është interesant që gjatë vëzhgimeve sociologjike, kur hypim, dhe më thonë, qofë në për autobus, dhe më thonë, linjat këtu që i kemi në kryqytet, por edhe jashtë, dhe më thonë, linjat ndërurbane, mjeriu shpesh herë ndoshta është pak paradoksale, por shpesh herë informohet me trejat e medjave, me lajme të ndryshme pikërisht aty. Dhe më thonë aty ki një mori informatave cilat i merë
pa bërë ndonjë selektim, edhe kjo është një lloj i tipit të debateve që shkonformohen, do më thonë, edhe konfrontohen një farë mënyre për debat pro et politikës dhe kryesisht determinojnë ose dominojnë debatet politikës, fesë edhe çështjeve sociale. E qashtë, ju në parim vlerësoni debatin, si një farë niveli i qëfar dëshëm qoftë i ngritjes vëdijes, mirë po kam përshtypjen përqendroheni te përmbajtja e tij. Më shumë ka vlerë përmbajtja se sa thjesht debatimi, sepse ka lënë në zhurmë apo jo. Sidoqoftë, nëse shohim në retrospektiv, shoqëria jonë duket që është fut në një farë rrugë kështu ndryshimeve të vazhdueshme. Çka konsideroni ndryshim më të madh nëse marrim si pikë referencë luftën e fundit të Kosovës, edhe më në pjesën e para luftës? Po normalisht shoqëni pa kultura nuk ka, edhe kultura pa paragjykime nuk ka, dhe një farë mënyrje shoqënit asnjëherë nuk janë statike, gjithmonë janë evolutive. Dhe më thonë, periudha pas luftës, kjo periudha e tranzicionit, kisha me thonë që përmendimin temë vazhdojnë, unë e kam trajtu dhe në kuadrë të dilemave tranzicionit, që akoma jemi në tranzicion, sepse tranzicion nuk nënkupton vetëm një reformë politike, zgjedhore, ekonomike, por aja nënkupton edhe aspektet kulturore. Dhe ne, si shoqëni, ende që jemi në tranzicion, kemi pësu disa ndryshime dhe nëse referohemi anualeve sociologjike ose parimeve sociologjike, do të shohim që ai solidariteti mekanik gjithnjë më tepër është duke u zaventsu me ato organik, që do të thotë lidhjet e vjetra, janë duke u zaventsu me lidhjet e reja. Dhe në këtë segment është një lloj ngërçje sociale, i cili e ka kaplu, as nuk jemi duke kalu, do më thonë, tek lidhjet e reja, do më thonë me pas një puru lidhje të reja, po a enda nuk jemi, do më thonë, të shku, do më thonë, formën ma tracionale që kemi qenë. Ndoshta, janë disa segmente që kësha mujt me i cek në kontekstin social, cëllat janë ato elementet ku kanë ndryshu shëshnia shqiptare ose shëshnia kosovare, e para mujt me thonë që të strukture e familjes. Do më thonë, kemi një strukturë tjetër të familjes nga ajo më herët që kemi qenë, për shkak se, do më thonë, nëse marrëm kohën e para luftës, në përgjithësi shoqënia kosovare, dikon rreth 65% janë marrë me bujqësi, blegtori, kanë jetu në zonat rurale, tash kemi një mikrim tjetër, kanë jetu në bashkësi me gjyshtrit, axhallart, familje pak më e madhe, tash kryesisht janë familja, struktura familjes ka ndryshu dhe kryesisht përbërja familjes në nënkupton dy prindrit, pra babi dhe mami dhe fëmijët dhe kjo në një ose tjetër mënyrë konsiderohet ajo familja bardhame, dhe më thonë, por nuk nënkupton tash me këto termat e reja, cëllat unë për i referon, nuk nënkupton familjen e gjonë. Kjo një është prej atyre. E dyta ajo që e karakterizon shoqëni kosovare, që ndoshta besoj që edhe kalim dhe kemi me përmen, është edhe çështja zgjatjes të martesave, ku martesat shumë shkurt po zgjatin, do të thonë sipas dhënave statistikave, do të thonë martesat nuk zgjatin më shumë se 1 ose 2 vite dhe kryesisht dominon mosha 27-29 vjeçe. Dhe kemi një numër për fatkeq të madh të divorceve dhe kjo është ilustrat pa dyshim i rrethanave dhe faktorëve dhe ndryshme që nuk mjaftojnë me u thurrë në pak probleme. Një çështje tjetër që unë e vrej si sociolog pa dyshim janë edhe thjesht krijimi kulturave të reja, ndoshta një lloj inkulturimi i ri ku gjenerat pas gjenerate, domethënë dekad pas dekadave që kanë filluar u kriju ndoshta disa kultura që më herët nuk kanë qenë, ndoshta kjo është në trend edhe me kohën ose me shoqëni të tjera dhe kjo padyshim që e ka mundsuar edhe shkopi magjik që unë e quaj interneti për shkak se ka kriju një komunikim në mes të mikro dhe makro kulturave dhe kjo vrejet që me një klikim ne mund të komunikojmë për një skajë në skajën tjetër dhe ky padyshim që është proces i globalizimit i cili në një ose tjetër mënyrë përfshin gjitha shoqënitë dhe kulturat dhe normalisht që determinojnë edhe kulturat e mëdhaja. Pra këtu janë disa prej segmenteve ku ne si sociolog çdo herë kemi potencu, cëllat janë ndryshimet. Mirë po mos të harrojmë edhe një çështje tjetër se pavarësisht faktit që Kosova sot gëzon
një liri dhe madje prej Freedom House është konsideru që gjitho herë ma tepër po është të bo përpjekje për një lirin ma të madhe, dhe pse Freedom House e ka potencu si pjesërisht të lirë saj për këtë aspektit të medjam, në aspektit tjera, dhe më thonë, existon një liri ku individet, shëshnia mund të shfaq identitetin e tyre, kulturat e ndryshme, racën, gjuhën, fen e tjera. Ne kemi një çështje tjetër ku për shembull kemi raste të shumta të sjelljeve devijante, kemi raste të dhunës në përshkolla, kemi raste të dhunës në familje, dhe kjo në një ose tjetër mënyrë, në farë mënyre shoqënin e domethën mund ta kthen në një shoqëni violente, në një shoqëni ndhunshme, e cila përpasoj mund të ketë pasoja të mëdha. Domethën ne si sociolog e shohim këto me një këndvështrim kritik, dhe kjo normalisht që nuk është vetëm obligim i institucioneve. Gjithsesi është obligim institucionave, mirë po dhe vetë shoqënisë, dhe vetë shoqënia është ajo e cila mundet disa gjana mi parandalu, qoftë përmes vendisimit, qoftë përmes këtij emisioni, qoftë në aspekte tjera. Pra, këto 4-5 pika cilat Kalimthi i përmena që ndoshta për së cilën pikë do duhej me bon, ndoshta një emision, jënë disa prej ndryshimeve që ka ndodhë, dhe me thonë, për në shëshnit e Kosovës, sidomos pas periudhës të vitit 99 e këtij, dhe normalisht që ka dhe çështje tjera, ka dhe aspekte pozitive, ka dhe aspekte negative, mirë po ideja është që mos të krijojmë një lloj hedonizmi shoqënor ku ne do të vetë kënaqemi me këto aspekte, por do të shohim ndoshta ose do të kemi apetitën për një progres më theksuar në gjitha sferat tjera, në mënyrë që të krijojmë ndoshta një shoqëni më stabile, për shkak se edhe lufta ka sjell disa pasoja, pastaj edhe periudha Covid-19 ka sjell disa pasoja, dhe gjitha studimet theksojnë se shoqënitë që janë postkonfliktuoze për një periudhë pas 10-15 vite padyshim që kanë probleme edhe me stresin posttraumatik, dhe për fatë keshë ne kemi një numër të madhë edhe të rasteve të dhunës në familje dhe divorceve, dhe kemi fenomeneve të ndryshme, pastaj dikur rrëz 65 vetë vrasje mrena vitit ndodhin në Kosovë, që është një numër shumë i madhë në raport me numërin e banorëve, dhe kjo pa dyshim që reflektën pikrisht të këto dilemat e tranzicionit, dilemat sociale, se qëfar shështë një jem, ku pëdoj me shku dhe cëli është ajo orientimi jonë, ka pëdoj me profilizu. Me qënëzhe përmende Kalimthi çështjen e emigrimit, duke që demografia e shoqërisë është duke ndryshu. Më në është një plagë ndërtjera që në është përsërit edhe pas luftës. Ja vlenë ndoshta të merë me se cilin pikë që the, dhe një thash në këtë, po, fjallam janë për qështjën e emigrimit. A është dashur të bëjmë studime, të mirë filta, e mbi bazën e tyre, të ndërtojmë edhe politika, pse ja, më në nivel komtarë, sepse duket që po ndryshon demografia shoqënisë, mirë po një farë mënyre nuk jemi duke u shqetësuar për këtë dukuri. Po, mendoj se është një ndër fenomenet më të theksuar në Kosovë së fundi, për shkak se ju e dini që dikon rrëdhë vitit 2014-2015, Kosova poti edhe një egzot edhe një pjesë kogja madhe e shoqënisë, sidomos rinisë, cila konsideruat një prej strukturës matë madhe, dhe me thonë të shëshninës kosovare migroj, dhe në vazhdimësi migrimet kanë qenë, qofshin ato migrimet sezonale, migrimet e jashtme, të mbrendshme, dhe këtu në një ose tjetër mënyrë e kanë sfidu Kosovën. Ajo që është shqetësuese për neve si shoqëni, është pa dyshim ikja e trunit, që ndryshe i thojnë brain drain, dhe me thonë ku si term ka hi në fjallor dikun në rrëdhë viteve 60 në Britani, kur Britanes më të madhe kanë migru në Amerikë, dhe më thonë si njerës profesionista, ajo po në ndodhë dhe neve, dhe dhanat vetëm vinë edhe shtuhën dita ditës, dhe pa dyshim që ka faktur të ndryshumë, dhe kjo shtoja këtu faktin që ne ende nuk kemi një katedër, dhe më thonë qoftë sociologjik ose katedër paka shumë ose institut që mirët me këtu politika që do të ndikonte që ato politika t'jen dobit shtetit dhe shtetit t'ishe ato politika publike, sepse institucione publike janë ato që kryojnë politike publike, dhe politikat publike do të duhej t'i bënin për vetë qytetarët në mënyrë që t'i shuajnë projeksionet për t'armen e di.
Si pas informatave që kam që Banka Botnore ka nisë me disa projekcione për demografike për të ardhme në Kosovës dhe i në vitet 2050, sepse si shtët Daniel Friedman librin e ti në 100 vitet e arshmeve dhe botën si a i shë, a në përgjithsi në shë që do të ketë edhe rranjet, natalitetet dhe migrime masive pe i zonave ma të varfna dhe zonat ma të posna dhe kjo në një ose të tjetër mënyrë është ndodhë, nuk është të nga prejke vetëm neve, mirë po, për i prejke dhe shështë një tjera, por ajo që dalën, neve që nga dalën për shështënive tjera është që ne kemi një strukturë shështë një pak ma të vogël, dhe më thonë edhe ashtu si pas dhanave statistikave, të agencioni statistikave delë që Kosova dikon ka rrët 1.8 milion banor, dhe dhanat që na i kemi dikon këto 2-3 vitet e fundit, thuhet që dikon 150.000 njerëz vetëm kanë migru, dhe kjo pa dyshim që është shqetësuesesen, sepse migrimet nuk jenë vetëm në aspektin e migrimit ndërkombëtar, po ato jenë edhe mobiliteti i shoqërisë prej zonave urbane në rurale dhe anasjelltas, dhe kjo pa dyshim që është se rezultat i disa faktorve. Banka Botnore, poshtu dhe Agencioni Statistikave të Kosovës, Kosovën e paraqesin ndikon rrët 35%, dhe në 40% në varfri dhe rrëdhët 16% dhe në 17% në varfri absolute, tematjet sociologike që bëhen të kë varfria relative dhe absolute. Një qështje tjetër është edhe kriza, po mënej pasoja që ka shkaktu COVID-19 dhe po dushim që ka ndiku dhe në krizën globale dhe në ekonomi, ta që kemi edhe konfliktin e fundit në Ukrajinë që në një ose tjetër mënyrë ka reflektu edhe në tregjet, qofshin ato të rrymës, qofshin ato të konsumit ditor, ushqimit, mirëqenjen sociale dhe thjesht shoqënia ka nevoj për një mirëqenje sociale, ka nevoj për politika populative në aspektin e rritjes natalitetit, sepse dhe me natalitet jemi kesh dhe normalisht që këtu ka ndiku edhe migrimi, por me pasoj që une këgja e shë seriozit e qështja migrimit vetëm që u përmen, pa dushim që është edhe në plakja popullësisë, sepse nëse tritë, struktura e rinis, gjeneratat e reja, fillojnë me migru, sepse nuk kanë ndoshta një punësim, një perspektiv, një mirëqenje sociale në Kosovë, atër Kosova do të balafaqohet me një plakje të popullësis njëjtë si kurse që i ka ndodhë vendeve të ndryshme skandinave, gjermanisë dhe vendeve tjera, ku jenë detyru me marë emigrantë. Dhe qka është një qërtje tjetër është vetëm se ne kemi nisme këtë trend, ku kemi plëtë raste, ku shumë kompani, shumë hotele, shumë biznese ndryshme kërkojnë punëtorë, dhe fatkesisht nuk po mund me gjetë punëtorë, dhe kjo në një ose tjetër mënyrë po hap derën edhe migrantëve, por me orën Kosovë njëjt si kurse ne që kemi qenë dështë në vitet 90-ta, që kemi shku në për diaspor, etjera. Pra, kjo është një problem madhur, që unë mendoj që spari Akademia Arteve dhe Shkencave të Kosovës duhet me marë mënyrë ma intenzive, duhet me pas institucione adekuate, ndështë ta pse jo me dalë ndoshta një rekomandim për këti emisioni, me pas edhe një katedrë sociologjike e cilat dhe të fokusohet vetëm në aspektin e migrimeve, pikrysht këtyre studimeve, edhe me institucione ose organizatave tjera, dhe gjitha këtu konkluzione, analiza, studime, raporte që dalin mi ofru institucione publike në mënyrë që ato të kemë projekcione afat mesme dhe afat gjate. Sepse nëse ne kemi projekcione afat mesme dhe afat gjate, besoj që ne do t'i projektojmë dhe detaje tjera sa i përket migrimit, vitalitetit popullësisë, mirëqenjes, kequshqyrjes dhe shumë faktorve tjera që a priori neve na lidhen me migrimet. E qartë, ndër ndryshimet shoqërore ndikon një farë mënyre edhe teknologjia e informimit. Ju jeni marrë ENKAS edhe me këtë çështje. Më kujtohet një artikull i jute i paradokshëm, komunikimi, rrjetet sociale dhe kafenet. Si e sheh raportin e shoqërisë në lidhje me këtë aspekt? Po, në fakt, çështja e komunikimit, sidomos zhvillimit teknologjive, tregon që Kosova është në hap me trendet globale që po ndodhin dhe kjo e ka mundësuar falë dhe shfrytëzimit të internetit ku dhanat theksojnë dikon rrëth 94%, Kosova dhe me thone shfrytëzën, shëshnje kosovare shfrytëzën dhe me thone internetin, e për çka e shfrytëzën e qysha e është një qështje tjetër ose është një teme tjetër dhe kjo, Kosova përka numri banorve, soj përke shfrytëzimit të internetit krasot me Estonin që në vitin 2004 ka shpik edhe Skype-in dhe konsiderot që në aspektin e teknologjisë informatike ose TIC-ut, është lider një nivel evropian,
dhe kemi pa që viteve të fundit unë kam shkruar edhe disa artikuj rreth teknologjisë informative, pasojat dhe aspektit të socializimit të individit. Dhe kemi pa që viteve të fundit shumë kompani, do më thonë nga aspekti fizik, ndoshta këta e ka impunu pak edhe ndryshime dhe zhvillime globale, sidomos pandemia COVID-19, ku do më thonë pjesa më e madhe e organizatave, institucioneve ka ndalë edhe në aspektin virtual. Dhe kemi pa që shumë kompani tashmë në aktivitetit e tyre, qofshin ato të biznes ose aktivitetit e tyre, e ka jënë duke u zhvillu, do më thonë, në aspektin virtual. Soj, përket kësoj qështje, do më thonë, teknologjia informative përveç tjerash, ajo që i mbrin sociologët është thjesht, sop e kemi na atë aspektin emocional dhe social në aspektin virtual, sepse në një ose tjetër mënyrë teknologjia informative soj ka ato aspektet pozitive, pa dyshim që prodhën edhe aspekte negative. Ju e përmend kalim thje dhe një prej artikujve cilën ne i kemi butu dhe kemi po që pjesa me madhe e shoqërisë kosovare përveç që shfrytëzon rrjetet sociale, ndikohet këgja shumë dhe kjo pa dyshim që pasojat më të madhe, më të mëdha ndikojnë domethënë tek tritë gjenerata, gjeneratat e reja ose sidomos fëmijët, cilët ata nuk kanë ndoshta një lloj modelimi social, sepse si thotë, se po ndërprerin jeni marr edhe në një mënyrë me rreziqet që mund të kalosen në prej. Po, sidomos për kategorinë e fëmijëve. Po, këtu deshta dal sepse aspekti i teknologjisë kryesisht është pozitive sa i përket zhvillimit të komunikimit, zhvillimit të biznesit, e elementeve tjera, zhvillimit të ekonomisë, pse jo ku tashmë edhe Bashkimi Evropian edhe vendet të zhvillua janë çdo herë më shumë janë duke u shndruar në formën virtuale. Tashmë shtoja këtu edhe konceptin e fundit të metaversit, i cili më në librin e ri që jam duke punuar rreth komunikimit politik, pa dyshim që aty i kam disa analiza të cilat i kam zhvillu dhe metaversi si koncept i ri tash po jep një lloj diagnozës e prediagnozës që në tarmën edhe fushatas zgjedhore, do të dhe komunikimi me publikun, marrëdhënie me publike, gjitha do të zhvillohen në realitetin virtual. Po, t'i kthemi çështjes rreziqeve të mediave sociale, pa dyshim që një prej rreziqeve është promovimi edhe masivizimi pedofilisë online, ku nuk janë të rastet të rola, ku edhe në kontekstin nëse mjedisin social kosovar, dhe me thonë, egzistojnë dhe promovon ato prej njerëzve të ndryshëm, dhe shakeq që, dhe me thonë, dëshirojnë të keni lloj pedofilimi me në gjeneratat e reja, pa dyshim që masnej se aspektet të rëziku, dhe me thonë, këtë kontekst është edhe që është ja fake newsit, për fake newsit, tash më zëvon edhe media tona që ushin ato nacionale ose portalet e ndryshme apo mediat sociale kanë nisur me u marrë me fake newsin, pasi që e kanë pa rreziqet nga fake newsi, mos harrojmë se prej studimeve të cilat i kemi bën pandemi ka dalë që shoqënia kosovare rreth 50% ka domethënë ndikuar prej fake newsit dhe ne ende nuk kemi një lloj mekanizmi, paktën unë nuk e kam një informat ose tashmë kam filluar për më identifikuar çështja fake news dhe do duhet edhe në për institucione për më u identifikuar në mënyrë që mos të bëj prej e fake newsin. Një fake news ndoshta shumë ma mirë mune akceptën ose mune dalën dhe më thonë një individ i rritun në raport me një fëmijë cili nuk mund dalën dhe mund bije prej dhe më thonë një grupi kriminal ose një individi që ka qëllime ndashakshia. Pra, nëse i referomi pasojave të teknologjisë informative, pa dyshim që ato janë edhe pasojat psikologjike, sidomos obsesionin, varësia e fëmijëve ndaj dhe më thonë teknologjisë informative dhe kemi raste në dhjetra raste në shoqërinë kosovare ku fëmijët ende në moshën madhore kanë një akont në rrjetin social Facebook ose TikTok, ma dje mbrëm duke shfletu disa portale dhe kalim thi shikova dhe TikTokun, dhe më thonë fenomenin e TikTokut dhe vërtet është për të ardhë keq ku shoqënia kosovare ka degradu në qëfar konteti, në qëfar për mbajtje, dhe më thonë në TikTok qofshin prej burrave, qofshin prej grave, për mbajtje eksplicite, pa fije turpi, sepse si shtëtë Dostojevski, nëse nuk ki turp një farë mënyre,
bëj çfarë të duash, dhe kjo në një ose tjetër mënyrë, padyshim që do të reflekton në të ardhmen dhe pasojat do të jenë spari mbi familjen, si agjenci i parë i socializimit, sepse është strukturë mbrëmje shoqërisë dhe nëse ne nuk kemi një familje të shënuar, padyshim që problemet të tjera do të shfaqen pastaj edhe në aspekte të tjera. Po ashtu ka edhe rreziqe të tjera, një prej rreziqeve fizike është edhe miopia ose problemi me shikim. Ne kemi dikun një raport UNICEF-it më herët, nëse zgabohem, që e ka botu, del dikon rrëdhë 12% të fëmijëve në Kosovë janë disabilitet, pa aftë për me po kurgjo, që një farë mënyre të nkohën në internet ose lojrat dhunshme, dhe kjo pa dushim që rritë dhe aspektin e agresivitetit, e hum, për shamëll, oreksin, po e quj kështu për mësim, ose apetitin për mësim, ka performancë dopë dhe kjo në një ose tjetë mënyrë, pastaj e shfaqe dhe konfliktet e ndryshme në shkolla, dhe kjo mund të prodhoj edhe pasoja tjera. A mund bëhet edhe asocial? Duke qenë se për shkollë e humbë raportin me natyren. Ajo është edhe një prej pasojave që mund barë, që do mos në momentin kur ne edhe të rriturit, por dhe të veçdit, me gjithë se kjo ma shumë reflektën tek gjeneratat e reja ose tek fëmijët ose adoleshentë, momentin kur ne pjesë madhe të kohës e kalën për teknologjinë informative, varsisht pe i temave, dhe më thonë ajo mund të prodhoj një kontent asocial, mund tjetë, ju mundi me vrejtë dhe momentin kur fëmive për shamët mund me bu një eksperiment sociale dhe janë bo disa eksperimente sociale, momentin kur janë të koncentrum në telefon celular, të smartfonat, ose me një lojnë interesant dhe momentin kur jaftë tërhekum ose janë alëm rrymen, reagimi fëmive dhe ajo është te për interesante për aspektin e studimin se sa jënë lidhë në aspektin edhe emocional edhe social me teknologjinë informative në raport me shoqërin. Madje tek artikulli edhe mahiret që e prekët unë e kam nënvizu që kjo ndodhë dhe në ndajan tona. Për shembull, për deri sa dikur ODA ka shërbyu si një lloj institucioni për familjet tona, për pajtimin e gjatësheve, për dasmat, ahengjet, për vdekjet e shumë aspekte tjera. Dhe momentin sot kur shkojmë të një afër ose një familjar, po thuj se gjithë shoqënia, gjithë familja janë në rrjetet sociale dhe vëmendja, tash socialit, komunikimi, afërsisë sociale, dhe më thonë mungon dhe kjo, neve po na jep një lloj projeksioni se dhe gradualisht njeriu dal nga dal po shëndrohet nga një qenje fizike në atë virtuale. Se sot do cilë pasoj e kjo virtualitet, mas mirë e shpjegon Yuval Noah Harari në librin e ti 21 leksionet të shekullit 21, ku thot që të zhvillimin teknologjisë informative ka arrit po thuj se në pjedestalet më të mdoja dhe këto data, këto algoritme cilat po shfaqen, nëse përdoren aspektin pragmatik dhe pozitiv, shoqënia do të ketë një zhvillim, hiperzhvillim të madhë që nuk e ka pas më herët. Por, fatkesisht nëse ato ndodhe në duartin një qeverie, si që quna i diktatoriale ose një lëj i datat diktatoriale, atëherë pa dyshim që shoqënia, njerëzimi, përgjithësi do të ketë sfida, problemet më dha cilat do t'i kanosen vetë ati. Ndo shta do t'i rikëthejmë përsëri qështjes, po është me rëndësi. Për punën e studimeve, cilat janë kryrë, ose që duhet të kryeshin në vendin tonë lidhje me gjitha këto ndryshime. Kur bëhet fjallë për rrezikun që ju ka noset gjeneratave të reja nga interneti, a do duhet të kishte politikat mirëfillta në këtë aspekt? A do duhet shteti që të mendon të një farë mënyre, ose njësi që shri të mendoni me të shtynë në politikant që të prodhonin diçka ndo një legjë ose diçka për fjallovjen, se shumë vendën përëndim kanë mekanizmat atil ku identifikohen pedofilit ose në këtë farloj aspekti. Po mendoj që po, me gjithë se ka disa aspektet dhe progresive që janë bëtë qo për institucionet policit të Kosovës që identifikojnë, kanë disa mekanizma, po ekzistojnë edhe një legislacion me asaj jam djeni, une për shambull këtu lojna që luhen dhe dhënshme kontestrojte këtu tjera, nuk lejonë në moshën 18-vjeçare, dhe me dhone sankcionohet me ligjë, mirë po problemi është që pjesa me madhe këtu i ka në për shtëpia dhe është problem, dhe me dhone kjo është një farë mënyre përgjithsi, po është përgjithsi e vetë prindve, dhe kjo mund bëhet të ndështa mas mirëti me shpërndarësit ose distributorët e rrjeteve internetit, në këtë rast me kompanitë ndryshme, ku
për shembull faqe të ndryshme të dhonshme, sepse sot në botën e globalizmit mjafton me një klikim Google të një fëmijë të shkruan një rrjet të pornografisë ose një sajt dhe dalin me qindra rrjete, sepse nuk ka një lloj politike e cila sanksionon njëjtësi vendet perëndimore ku sanksionohet me legj. Mendoj që ndoshta në këtë kontekst Kosova do duhet të avancojë pak më shumë, sidomos në politikat më rigoroze sa i përket të drejtës edhe të privatësisë, po edhe të drejtës autoriale, dhe kjo në një farë mënyrë i bën derë edhe vetë shtetit të Kosovës, për shkak se ligji për të drejtat autoriale, sa i dinë, është vetëm fuqi dhe pjesa e ekipit e di që kanë bënë punë kogjat mirë, po duhet pjesa më e madhe legjislacionin fatkesisht ne jemi dëshmitar të asaj në çalën, sidomos në zbatim. Edhe kjo e ka një element të saj, ajo që nevojitet në këtë drejtim është që edhe organizatet e shoqërisë civile, edhe mediat, edhe distributorët e internetit, edhe profesionistët e fushës me u marrë më shumë në mënyrë që familjet, prindrit, mos të hekin atë kuptimin që fëmiun tim po e mashtroj me një lodrë ose diçka tjetër, po të merren drejt për drejt me çështjen e edukimit, sepse ne pa internet nuk mund të jetojmë, sepse vetë shoqënia ka evoluar dhe sot na nuk mund të kthehemi mbrapa. Mirë po, unë mendoj që mesi është i artë dhe jam një tharë i asaj që ne duhet krijojmë disa politika që fëmijëve edhe si prind edhe si shoqëni edhe institucione që si që thotë Sami Frashëri, mos t'ju jepëm ato që e kërkën, po ato që ka i duhet. Dhe unë mendoj që marë parasysh edhe raportet e fundit të PISA-s dhe aspekteve tjera në aspektin e edukimit, unë mendoj që duhet me u fokusu ndoshta më shumë të çështja e edukimit, qoftë edhe në aspektin digital të edukimit, sepse edukimi është një oazë shumë e madhe që ngërthen në vete shumë elemente, dhe në këtë kontekst çdo politikë e mirë, qoftë për shoqëritë civile, qoftë me mediave që ndikon në aspektin e produktivitetit dhe aspektin e kësaj çështje, rregullimit kësaj çështjeve, unë besoj që është shumë e mirë. Prap te familja, por kësaj radhe te roli i gruas në familjen. Duke që ajo sot është më intelektuale, më përgatitur, më ngritur profesionalisht, mirë po me gjithat dhuna ndaj saj është një fenomen që nuk është zvogluar, sidomos këto vitet e pas luftës. Ti përmendet disa prej faktorve. Si shpjegohet për gjithësi kjo? Ashtë ndoshta fjala që për liria ka ndikuar në një formulire liria individit, ngritja, krasë ngritjes profesionale, intelektuale, një farënyre ajo dënë të shrytëzoj drejtat e saj dhe këtu. Por në fakt, ne nuk duhet asë njerëve më huë të kontributin e gruat, sepse gruja shqiptare, nana shqiptare, më përgjësi ka qenë ajo që me fanatizëm e ka rujt identitetin shqiptar dhe falë saj, edukimit saj, edukimit, ajo që ka bo me fëmi, ne kemi arritur në këtë stat dhe gjdo herë duhet jemi mirë njës për indurët tonë që na kanë shkollu, na kanë eduku me atë që kanë mund, pavarësisht rrethanave sociale, politike, ekonomike, kulturore, e kështu me radhë. Mas luftës, pavarësisht stateve të zhvillimit, progresit, zhvillimit të gruas, emancipimit, karierës, fatkesisht kemi pa rastet të dhunës e cila po shpeshtohet. Vetëm në këto mujtë fundit, dhe më thonë, janë dikun me 10 raste, dhe më thonë, prej qoftë prej policistë Kosovës dhe institucioneve tjera relevante sigurisë, që tregon që ne në një ose tjetër mënyrë po jemi tolerant ndaj dhunës, domethënë pavarësisht progresit. Ka faktorë të ndryshëm që përmenin sociolog, një prej faktorëve është edhe mungesa e shpërndarjes së burimeve të barabarta. Pastaj mos harrojmë që në raport me burrat gratë janë më pak të punësuar dhe kryesisht gratë janë varne prej në shumicën e rasteve prej burrave dhe kanë nevojë për nevoja të veta dhe një prej teorive sociologjike thekson që në momentin kur ka mungesë të barabartë të resurseve të shpërndarë në grave dhe burrave, atëherë mund të ketë konflikt. Pastaj ka edhe faktor tjetë që nuk, dhe më thonë, mjaftojmë me pak rreshta, mirë po ajo që është e rëndësishme
që është edhe një kritikë edhe imja si sociolog është që ne jemi duke bërë shumë pak për parandalimin e dhunës në familje, pavarësisht që tash kemi disa politika dhe kemi pasur që edhe qendrat për punë sociale janë duke avoku, duke bërë një progres ka gjatë madhë, por edhe institucionet e policisë, mirë po, në hapin final, menoj që qalojmë dhe kjo, po të regon edhe rastet e dhunës cilat për fatkesisht në disa raste, po përfundojmë me fatalitet, kemi rastet shumë të cilat dhe më thënë kam përfundu me vdjeki ku burri e ka vro grunë, jo vetëm këtu, po ne po dalëm edhe në ato ikonat e gazetave, nëse balinat e gazetave dhe në vendet përëndimore. Kemi rastin në Gjermani, në Zvicër, për motive tulta, për motive të tulta, ndoshta që nuk mi aftojnë, ndoshta më u përmendë dhe po a marrin jetën, dhe më thonë, grave, kështu më radhe, të regën në një farë mënyre që ne kogja jemi tolerant dhe i dhunës. Ajo që ne duhet të fokusohemi ma shumë, ndështëta është që të kemi një komunikim. Këtu, ndështëta po qalën shëshnija kosovare po mungën, ndështëta një komunikimi mirë fillt mbrenda për mërën e familjes thjesht, mi thy tabut, me diskutu edhe me nanën, edhe me babën, edhe me motrën, me vlon, edhe me gjithë njërë që na mendojmë që mund të marrëm një feedback, sepse komunikimi është qëllë si suksesit, komunikimi është një lej feedbacku, sepse ju jep një informat dhe merdi një informat, dhe përthë nuk hup një kur gjo. Falni, dhe në këtë kontekst, unë mendej që këtu po qalojmë. Po qalojmë edhe pastaj problemet, proceset po ndodhen dhe po vjet deri të dhunas, rezultati mos marveshjeve, si rezultati mos dakordimeve, dhe kjo një farë mënyre po e qëtë edhe shëshnin, dhe me thonë si shëshni agresive. Dhe ne kemi pa rastin që kus të fundit, nështë ta këtu ka ndiku pra po e potencoj edhe qështja e pandemis, dhe me thonë gjdoj dyti është, dhe me thonë, gjendje stresin, gjendje depresioni, nga mujë me papi kulturës në komunikacion, e derit e rastet e dhunës, raportimet cilat bohen që shpesherë ndodhë që në kuadrë të raportimeve janë edhe zyrtar prej policisë, vetë të dhunusit, ose zyrtar për institucioneve publike, ose njerës që janë ftyra publike, ose janë, dhe kjo të regën që dhuna nuk një mosh, nuk një gjini, nuk një fe, nuk një etni, po është një fenomen social që burëm për shëshnis dhe nej, si shëshni, si mekanizma, si media, si shëshni civile, si institucione publike, duhet bërë më shumë progres që të minimizojmë, sepse si fenomena sociale ne edhim që asë njëherë nuk pushmojmë përshka këse shëshni është dinamike, evoluan, vinë gjenerata, treja, vinë mos marveshje, konflikte, përshka që dhe natyra të nëshme, dhe kjo besoj që me involvimin e shëshnis, me emancipimin e shëshnis, me edukimin, besa pe brezave, gjeneratave, në shkolla filoret, mesme e tjera, me pa grunësit barabarta, madje edhe në diskursin e politikanëve, sepse fatkesisht studimet cilat i kemi bu së fundi, dhe më thonë këtë vet, dalin që pjesa me madhe shëshnis besojnë që burimet e dhunës jenë pikrisht të diskursi politikanëve, në mënyra qyshe portretizojnë gratë, qyshe i portretizojnë ata gratë, dhe më thonë gjuhën seksiste, ku ta dijune, pas taj nga cmimin seksuali e tjera, dhe ka faktur ndryshmë cilat kanë diku këto dhe besoj që me emancipimin e shëshnis dhe thjesht komunikimin qoftë, mbrana familje qoftë me aktert apo agjenzë tjera të socializimit, besoj që këtu probleme mujnë me minimizu. Përmendë pak më parë, tha që traumat, fjallë vjene, të luftës, nuk jenë trajtuar, më kemi persona që ende i vujnë ato pasojat, ndoshtë adhës janë vendishëm që edhe në këtë aspekt kemi qaluar, pëse nuk i kemi hapur, ose pëse është dashur t'i hapin këto loj, tema është këto loj? Po, besoj që po, kjo është një prej qështjeve cilën kemi trajtu dhe në për emisione tjerë dhe zdoherë kemi qenë loj avokusi që psikologun social ose sociologun ose punëtorin e qendrë sociale nuk duhet me pa me një sy kritik që ajo se ajo është thjeshtë po na trajtëneve se jem të shmendun se ku ta dijune, thjesht një du të mi pata si profesionist që ne kemi nevoj për ata, ma dje si pas një teorisë psikologjike thuhet që gjithdo psikologë në momentin kur
dhe më thoni, trajton 5 klientë si që quina, ta ka nevoj për një psikolog tjetër, e limo për pjesën tjetër, ne kemi problem, do shta dhe me psikologë dhe në shkolla, sepse fatkesisht një psikolog e lunë rullin në dy shkolla, leja një mesatare, 500 zënës ato, dhe nuk mundë të aji, ose ajo të japë kontributin aty. A futët, se të ndërpeva, a futët psikologën këtë zingjirin e, si të thuash, preventives, ndaj rëziqeve, për shumë? Po, që i ka edhe psikologu, edhe sociologu, edhe qendrat për punë sociale që kanë të fëmijët, po ajo që kemi vrejt së fundi, sidomos me ardhjën e pandemisë COVID-19, që unë besoj që nuk do tjetë i vetëmi musafiri paftunëm në mjediset tona sociale, kemi pa nevojen për me u konsultu me psikolog dhe gradualisht po e shon, po e vrej edhe vetë, dhe me thonë, në basë të studimeve dhe analizave të mija, që gradualisht po fillojnë shoshnia mi thy tabu dhe me komuniku qofshin për veti, qofshin për fëmijët, të me sepse jenë duke pa që jemi duke u shfaq një agresivitet dhe dhunë ndryshme dhe kjo pa dushim që është seluzitat i një lëj katarsisi psikologjik i cili është akumulu ma herë dhe është duke u shfaq në vazhdimësi e ajo që po vrej tashmë është që kanë fillu konsultimet, qoftë psikologu, qoftë psikiatri, qoftë sociologu, qoftë qendrat për punë sociale, madje nëse ai diunë janë edhe disa faqe, nuk je vetëm edhe disa të tjera që ofrojnë ndihmë falës për gjithë ata persona që kanë probleme me depresionin, me stresin, me rregullimet bipolare dhe unë mendoj që nëse ne dëshirojmë që në një ose tjetër mënyrë të eliminojmë disa probleme dhe kemi ndoshta një rahati shpirtënore ose të kemi një element që neve na bën te për të rëndësishëm dhe na rahaton në aspektin shpirtënor, padyshim që duhet me u konsultu me profesionist dhe me marë thjesht sugjerimet ose këshillat e tyre për shkak se ata kanë kaluar një përvojë dhe i din, kanë një njohuri, kanë bërë disa studime dhe vetëm përmes kësaj çësie unë besoj që ne mund të kemi një stabilitet. Padyshim që këtë kontekst luajnë edhe rol më rëndësi luajnë edhe qendrat për trajtimin shpirtënor që fatkeqësisht të na ka shumë pak dhe besoj që do të duhej të fokusi tjetë më i madhë. Do shta këtu ndikim ka dhe aspekti religjës, sepse trajtimi shpirtëror ndo një herë në aspektin religjës neve nga bënë shumë ma pozitiv, nga përmbush, si do mos nevojat për cilat flet Abraham Maslowi dhe në një ose tjetër mënyrë, shpesher religjoni po e ceki është theksu që është mjeti integrimit social dhe njerës të, unë e kam bu një studim, dhe kam po, ku marrë një analist të Gallupit dhe e kam po që të kun rrëtë 65 shtete ku kanë matë shkollën e religjizitetit në raport me vetvrasjen, vendet që kanë rezultu që kanë shkollë të religjizitet lartë, kanë rezultu që kanë shkollë tullë të vetvrasjes. Kuwaiti është dikun vendin e parë me 83% shkollë e religjizitetit, dhe vetvrasja është 0,02%. Është e kundër të rasti i Finlandës, për shkakun që shkollë e religjizitetit është dikun rrëth 40%, ndërsa shkolla e vetvrasjes nivel për një dekadë kuptohet që ma të nëtu është dikon rrëth 20-25%. Dhe kjo në një ose tjetër mënyrë mund tjetë edhe një qështje që neve na letësën aspektin shpirtëror, sëpse ndo një herë shumë e rëndësishëm është qëtësia shpirtënore, ndështë ose kurimi shpirtënore, sëse ajo fizikë, me gjithse të dyët, dhe më thonë, shkojnë bashkarishtë. S'kemi si ta kontestojnë këtë që e thatë së fundi, sepse ndodhemi edhe ashtu në ditët e fundit të muajit Ramazan dhe e përitojmë vetë këtë loj lidhjeje speciale, lidhje sociale me njëri tjetërin. Shpesoj që s'kemi lënë asgjë pa trajtuar, ose të paktën kemi provuar t'i trajtojmë disa prej temave që e prekupojnë sot opinionin publik. Unë falendroj shumë që ke gjithë kohën për këtë intervistë. Falim dhe juve, kënaqësi.